Jemi kthyer me vazhdimin e komentimit të pjesës së dytë, një pjesë e parë shkëlqyeshme nga ylli 49-31 rezultati i pjesës së parë. Vllaznimi ka shumë për të punuar nëse dëshirojnë ta eliminojnë diferencën e krijuar nga skuadra e yllit prej 18 pikëve. Çeriku i parë ishte vendimtar në këtë lojë, pasi në të dytën ishte më i barabartë. Në çerikun e parë skuadra e yllit shënoi 31 pikë, lejoi vetëm 12, ndërkohë 18 shënoi Vllaznimi në çerikun e dytë dhe mori 19, gjë që në fakt 18 ylli dhe Vllaznimi shënoi 19, prandaj kemi një diferencë kaq të lartë, pasi në çerikun e parë skuadra e yllit thjesht ishin fantastik. Lojtari më i miri pjesës së parë padyshim që ishte Morina, kapiteni i skuadrës së Golden Eagle yllit, por një lojë fantastike ka bërë edhe playmaker i Burge. Po shohim edhe pasin që ka nisur pjesën e dytë për skuadrën e Vllaznimit, është koshi Jalen Ray. Ja ku tenton ai, Dallas, Lek Ndreja dhe Jones, ndërko Vert Junior, Morina, Nesbit, Harris dhe Palokaj është pas që ja vendosur nga krye trajneri Petar Mijovic në këtë pjesë të dytë. Aksioni parim yllit me Vert Junior, një pasim për Harris, dhe tiro të nxjerë, ekstra pasimi, qarkullimi topit ka qenë atu e lojës së skuadrës së yllit në këtë sfidë dhe ka një faul nga Jan Palokaj. Këtëherë një aksion i bukur i yllit, nuk u finalizua apo nuk u kapitalizuan nga ajo se çfarë bën mirë. Megjithatë ylli ka dëshmuar që është skuadër superiore në pjesën e parë në matje me skuadrën e Vllaznimit. Lek Ndrejaj. Dallas. Daniel Jalen Ray. Ja një top i vjedhur, në fakt, kosh i ka rritur ta. Prolongoj pasi për sëri, Nesbit arin të vjedhë, Vert Junior. Finalizon, 51-31. Ray. Brett Lëvizjen e Jones. Në treshe Ray, e vështirë për të shënuar dhe shojmë sa shpejt delë nësojnë skuadra. Yllë një tranzicion që finalizohet me alley-oop. Me njëre time-out i thirur nga Vladimir Krstić. Ishim një debat mes bankës së Vllaznimit me gjyqtarët. Gjyqtarët që refuzojnë të pranojnë faktin që është kërkuar një sfide kryetrajnerit Krstić për ta parë nëse kishte shkelur vijën apo jo Ardit Pepaj, ndërko gjyqtarët na thanë se asnjëherë nuk është kërkuar në mënyrë zyrtare nga trajneri që të shikohet duke e konsumuar mundësinë e tij për ta parë në IRS apo në instant replay treshja gjyqtarëve apo dyshja Tolga Goda apo Tolga Parlak. Mbetet një debat rreth atij aksioni, megjithatë skuadra e yllit absolutisht e kanë merituar me lojën që kanë bërë atë rezultat në pjesën e parë. Me janë një nisje 4-0 vështirëson punën apo idén e Vllaznimit për një përmbysje të rezultatit. Është kthye në parket Maui Gat dhe është ulur Ray. Ja Maui Gat mund të shkojë vetë deri në fund, është fauluar qartë nga Nesbit edhe gjuaj dy tira. Ja shojmë vazhdimisht edhe Adis Beqiragi që me vëmendje përshikon këtë çerek finale, një loj po me edhe Jonçevski në bashkimit. Dhe të kemi dy të lira për Maui Gat. I pasak në të parën. Sak në të dytën. Vert Junior, Morina. Nesbit. Anjere Vert Junior.
Krijon hapsirë për të Chris Harris, tani në mismatch, Vert Junior valzon me topin e krijon hapsirën e përdor tabelën, por jo shënoi këtëherë. E shon një box out i mrekullueshëm nga Mavigat. Një pasim i mirë për Dallas, gabim në apa. Dallas duke dëntuar cilmoj koshin kundër dy kundërshtarëve e vënoj driblimin dhe kjo i kushtoj me një tjetër top të humbur skuadrës së vllaznimit. Është topi 11 i humbur, janë shumë topa të humbur për një pjesë të parë dhe këto po thuaj se 3 minuta të qeregut të tretë. Verge pa faul nga ati koshi, është fauli i parë ekipori i skuadrës së vllaznimit. Paleokaj dhe të këthen topi në loj. Vert Junior. Nesbit, ndalit në pjesën e lartë, i shkurtër. Reboundin e merë Jones. Lek Ndrejaj. Tentim për tre nga Jones, si pas sakt, vetëm 2 pik në pjesën e parë. Paleokaj. Do të shkoj vetë deri në fund, Paleokaj për Harris. Dueli me Dallas, e fiton Harris, duke arritur të shënoj 4 pik tani. Ishin një... Në duel i 7 gjatëve, këtë fitoj Sulmi këndër mbrojtje, sepse Dallas kishte pozicionimin e dur. Mali gatë. Mbi vlerëson këtësimin e Lek Ndrejajt. Dhe një tjetër top i umbur i vllaznimit. Një top që minon i din. E një rikëthimi në Shanin Ushit, skuadrës e vllaznimit. Mbrojtje fantastike koshit në Vert Junior. Vënon ardhjën e topit. Vje dhe ndima për koshin. Nesbit, Morina, vazhdon të lëviz topi mirë të skuadra yllit, hapsira e krijuar nga Morina, e kërkon topin dhe tani luan me shpinë. Jones është dyfishuar, loj me këmbë, 14 sekonda të reja për skuadrën e yllit, duke tentuar ta dyfishojnë në mbrojtje Morinan, Lek Ndrejaj, ja del që ta devjoj së paku topin, ja një pasim për Morinan, për pak ta vjedh Lek Ndrejaj, Nesbit, nuk ngutet. Harris, Paleokaj. Një pasim shumë mirë për Nesbit. Mbrojtje fantastike Dallas dhe Jones. Reboundi Dallas niset për para Jones. Maui gat për 3. As kjo nuk jënë për të. 8 pik të Maui gat në pjesën e parë. Vert Junior. Në gjysëm distancë. Me fatë këtë herë, 57-32, vazhdo në 0 dhe bërësia yllit, në 25 tani. Dallas, valore për 3, vijen një treshe. Më në fund e vllaznimit është e 4 ta e tentua në këtë qerek të 3. Morina. Paleokaj, mundo të sulmoj, ka një devijem të topit, Yli ka dhe 9 sekonda, ko për të luajtur, në këtë aksion, Pepaj do të marrë vendin ati koshit, Vert Junior, një pasim për Morinën, pa vëmendshëm këtë herë Ylli, që nuk ishin kone botës për të finalizuar këtë aksion. Një stop i vllaznimit që jep atyre mundësinë të afrohen më tutje në rezultat. 57-35 aktualisht, Mavi gat.
Dallas. Driblimet, shkon vetë në depërtim, Dallas blokohet për me faul nga Chris Harris. Dhe tjenë 2 lira për 7 gjatin e vlaznimit. Dallas deri tani 100% kanë qenë të lirat, Jakovi edhe dështimi par nga vija të lirave për Dallas, dhe të dytën i sakt. Litori më i mirë ofenzivi vllaznimit deri tani, 14 pikë shënuara nga Dallas. Verge Junior. Nga një prerje mire pa Loka, Ed Morina nuk eziton për 3. I shkurtër këtër. Nesbit. Kontrolloj topin në sojnë, në një gjuajtje të vështirë, nuk ja delt marë pikë të reja për skuadrën e ti. Lek Ndreja i me, topin i këtyr nga tabela, luan me Jones, Dallas edhe njere, Jones. E kërkon apsirë një prerje mirë i Lek Ndreja i të kërkoj Jones, por prekja fundit ishte nga Lek Ndreja i dhe aksionit dhe tjetë për skuadrën e Golden Eagle Lillit që vazhdojnë të bëjnë maksimumin e tyre në aspektin defensivë. Vërë Junior me 13 pik, 5 asiste. Morina me 11 pik, 2 rebound, 1 asist dhe 1 blokad. Kanë dominua lojën sonte. Në këtë qerek finale, Vërë Junior nuk shënon në atentim. Lek Ndreja i mundoj të depërtoj, shënon plus 1 e lirë për të. Për t'ja për shpresë edhe njerë e skuadrës e vlaznimit. Një shkëndije për tentuar flakën. Zërë se mund të ndodhë kjo në trendin e lojës që kemi parë nga atë se qëfar ka bërë në vijën defensive ylli. Për gjdo lëvdatë. Qëllona dhe të lidhën Lek Ndrejaj. E përsia në 18 e yllit. Grimes për 3 palokaj. Aj topu dukë sigur do të hynte. Maui gat. Dallas, Lek Ndrejaj. Shkoj në Aizo, dueli me Morinën. Lek Ndreja, aron topin, Vërgj ja ka vjedhur. Tani kundër sulmi, Vërgj, fort pasimi për Bunjakun. Për cilje e jash zakonshme e Bunjakut, dhe dia ofenzive e ti, deri në kulm. 20 për para ylli. Shkojmë këtë treshe të rej për topër edhe njerë. Shpresat e vllaznimit për rikthem. 59-42. Shojmë ato të mund të marrin një stop. Të kërkuar nga masa në shtani nushi. Skuadra vllaznimit. Vërë Junior. Me tabel. Nuk shënon është aty Grimes. Plus një. Faul erdhi nga Maui Gat. Nuk lëshon pe ylli. Çfarë loje tyre. Edhe në çerikun e tretë. Një loj sikur se në pjesën e parë. Bana dhe kshila që dha për Vërgj Juniorin. Petar Mijović. Që kërkon. Mos të humbë kokën dhe mos të shkojnë në aventura. Në cilat mund t'i kushtojnë. Skuadrës. Këtër me Fat Grimes. I shkurtën në gjuatjen e lirë për shenë i Bunjakun. Siguron një 14 sekondës tjetër për bashklitarët e ti. Grimes është ushqyer nga palokaj në brendësi, por nuk ja del shënon këtëherë. Zekiqi dhe Ray. Maui Gat.
Dallas që krijon hapësirë për Mavigat. Topi që kthehet te Dallas. Pepaj për plasja me Palokaj. Pepaj madhet për 3. Mbrojtje shumë e mirë e skuadrës së yllit që detyrojnë të gjuajnë në sekundën e fundit Mavigatin. E tani tranzicioni Vër Junior. Palokaj nuk do të ngutet. Dhe premi mirë i tij mbetet për shfrytzuar tërë sekonda dhe aksionit. Grimes, këtë herë në tir drop nuk shkoj, topi brenda për të. Ray, e shë koridorin, e shfrytzon, i pa fat, Jalen Ray. Vër Junior. Palokaj. Morina. Bunjaku. Për Morinën. Shini çfarë lëvizje të bukura nga Morina. Këtëre ka lëshuar topin në duart e Zekicit që shkon në kundërsojnë me të djathtën Arin Çelon. Lëvizje fantastike Zekicit, 2 pikë të mëdha. E topi fundit për Yllin në këtë çerek të tretë. Palokaj, edhe 5 sekunda, Palokaj, tenton vetë, jo të shënoj Grimes, por ka një faull në sulm nga Grimes. Dhe është faull i 5, 2 të lira për Dallas, çfar gabimi nga Grimes. 1.6 sekunda, pa përfunduar çeriku i tretë, Grimes. Tentot marë topi në sol me faullon Mavigatin. Që tani do gjuaj 2 të lira dhe kjo. Nëse aj qëllon për të hapur lojën në Shanin Ushi, në Gjakov. Isak në të parën, Mavigat, 9 pikë për të. Jo në dytën, dhe këtu mbyllet Çeriku i tretë, 61-45, Çeriku fituan nga Vllaznimi, 14-12. E do t'jemi dëshmitar të një Çeriku dhe 4 ku Vllaznimi dhe tentoj edhe njere rikëthimin e të rësishëm në lojë dhe Ylli për të mbajtur jashtë zonës. Andaj, mos se unë bisni pas pak për sëri bashkë. Gati për të njësur edhe Çeriku i 4, Çeriku vendimtar me shumë gjasa i kësaj ndeshje. Vllaznimi që janë disavantaj prej 16 pikëve nga një Golden Eagle Ylli, që tjeshtë kanë qenë pa përmbajtëshëm në atë Çeriku në parë dhe kjo kanë dikuar që ata të jenë të qetë në Çeriku në 2 dhe të 3 dhe sheni grafë
që e nisë perfekt për yllin, e një gjuaj ditë vështirë, arrinë që nënë. Koshi, Dallas, Ray, Zekiqi dhe Pepa janë në parket në këtë fillim qeriku dhe 4 për skuadrën e vllaznimit. Zekiqi mundohet të shkojë vetë, me të djathtën, edhe një herë, arrinë që nënë, burim Zekiqi. Graf. Tretje vizje në Bunjakën, mbrojtje e mire Pepaj. Graf e ndonë mbrojtje në dërsh, tani Palokaj, qarkullimi topit. Bunjaku për tre, i shkur dërgët erë, Pepaj me rebound. Ja rasti vlaznimit. Ray. Zekiqi, ga 9 metra, 3 të lira, fauli i Gzimorinës. Gjallet Shalinushi. Rasti vlaznimit për të këtyër. Në loj me 3 të lira të Zekiqi, time out nga Petar Mijović. Zekiqi me 3 të lira, 9 minuta për të zhvilluar në qeregun e 4, ka bënë të parën, burim Zekiqi. Që në pjesën e 2 ka qenë një armë ofenzive. E ku që zinjëve në Shaninushi. Nuk qëllon as të dytën. Isak në të tretën, 63-48. Graf, Harris, Morina, Palokaj dhe Bunjaku në këtë cëllën për skuadrën e yllit. Graf, Palokaj, Morina, Bunjaku, vazhdon të lëviz topi, Morina me shpin, lëvizje shumë e mire ti e kërkon tabelën i pa fatë. Dhe tishte koshin nështë da më i mirë në këtë ndeshje, sigur Morina të martë të dy pika të. Roman këtë treshe Zekiqi, nuk shkom brenda. Graf. E ka fojnë në Graf. Garej, jo është fojnë në sëllë. Faul në sol. Gjashtë të djetë e tre, katër djetë e tetë, pesëm djetë për para yli. Edhe një rast tjetër për Gjakovarët. Ray për Dallas. Zekiqi është i vetëm Pepaj. Vendosë sulmoj. Ray do të aqecoj. Nuk do të ngutët vllaznimi në këtë aksion. Koshi. Zekiqi edhe njëre provon këtë herën blokuat. Super mbrojtje të natën sonte Golden Eagle yllit.
Bunjaku. Kanxhardi çka ka një faul nga ati koshi më duket në Chris Harris. But gati për të luajtur Nesbit në çerekun e katërt, por edhe Virg Junior. Atë largohen Paljokaj. Jo, nuk do t'inkuadrohet Nesbit, do ta mbaj Morinën në mëtutje. Ja dhe njere dueli Koshi Harris, ku Koshi është ngarkuar me gabim personal. Bunjaku, ana është për tre, i shkurtër këtë hedhë. Ray, ka faul, dy lira për Jalen Ray, fauli është i Graf. Nuk erdhi ndihma Harris dhe Graf u detyrua ta faulonte. Një rotacion defensiv i gabuar që jep hapësirën vllaznimit të vazhdoj në shkrirjen e përsis së yllit. Dhe edhe saktësia në tentimin e parë nga Ray. Edhe në të dytën. 63-50. Virg Junior. Morina. Virg. Bunjaku, Graf. Matet për treshe, gabim në hapa! E pa besushme. Graf gabon në hapa në një moment shumë të vështirë të skuadrës së ti. Ray. Dallas. Jones, mballore për tre, i shkurtër. Këtë ishte një treshe e madhe ajo. Harris, me shumë mund ja del. Kontrolloj topin e kthyer mbrapsht. Virg Junior e ka humbur topin. Nuk duket i shkoj Golden Eagle yllit në këto 3 minuta e gjysmë po thuajse në çerekun e 4-t. Rastit të pa numër ta për vllaznimin, fatkeqësisht nuk janë kapitalizuar të gjitha. Jones. Ray. Dallas e provon ballore. Jo, që në këtë herë. Virg Junior me duar të shpejta, rëmbeja top. Kthyer nga tabela dhe niset për para. Për të organizua një aksion tjetër të skuadrës e yllit. Apja shumë e mire Morinës, vënohet, Virg Junior, shumë një driblimet. Blokohet nga Dallas. Kundërsulni, Ray. Shënon. 63-52. Tër presioni tani i tifozeve në Graf. Da sekonda, Graf në ISO. Graf i mbrenda, nga gjuajtja e lirë. Jo këtër. Zekiqi tani. Jones. Dhe Ray. Dallas. E kërkon topin Jones. Dallas bën hapjen. Koshi. E çfarë? Brojtje jashtë zakonshme e Rizit, tani kundër sulmi me Virg Junior që nuk do të ngutet. Pret për krajën e dur. Morina. Bunjaku. Vendos të depërtoj shini Zekicin për pak ta vjela top. Graf tani, mesin e dy kundërshtarëve me tabel. Çfarë ka bërë, da Gjuan Graf. I jashtë zakonshëm.
kalon dy kundërshtar, thith faulin dhe arrin të marr pikët për gjuajtur një të lirë pastaj. E jashtëzakonshme. Time out nga Vllaznimi. 65-52 rezultati. Rikthehemi pas timeout-it, graf të gjuaj të lirën me shumë gjas, një e lirë e cila dhe të bëj pothuajse të pamundur rikthimin e Vllaznimit, edhe pse në basketbol 4 minuta 45 sekonda janë shumë kohë dhe mundësi për të bërë të pamundurën. Shënon Grav 14 për sëri e përsia yllit. Ray Zekici për 3, shënon me tabel Burim Zekici. Për sëri në loj Vllaznimi. Bird Junior. Ka faul të ati koshit. Faul i tretë ekipor, ka dhe një faul tjetër për ta dhënë Vllaznimin. Një loj sikur se Yli. Edhe 4 minuta e 16 sekonda për të luajtur në çeregun e 4. Grimes për Bunjakun. Verge Junior. Junior vendos të depërtoj me të djaftën sekundën e fundit, arin finalizon. I jashtë zakonçëm. La për dëshiruan çeregun e tretë, ja ku merë guximin për bërë një depërtim dështi në momente kruciale të lojës. Jones. Edhe ajtë depërton me tabel shënon. 68-57. Graf. Bird Junior. Bërë shumë e mire koshit fali ti. Nuk ka më faule për dëmë Vllaznimi në çeregun e 4. Ati koshit do t'ulet. 4 personalit të ti, do të kthehet në loj Pepaj, që e ka nisur çeregun e 4. Palokaj. Bird Junior. Një apropa, gjua në gjysëm distancë, nuk shënon. Jones, prekja fundit është e ti. Valëm Bunjaku. Dhe ta kërkoj Vladimir Krstić që ta shikojnë përsëritjen e aksionit. Tresha gjyqtareve Tolga, Goda apo Parlak janë afruar Parlak dhe Edis Tolga për të parë se cili do të jetë
i fundit që ka prekur. You want slower? Can we have the pure? Vërtetohet që prekja fundit ishte nga Jones. 14 sekonda të reja për skuadrën e Yllit. Vërt Junior. Grimes krijon hapësirë për të sulmon Vërt Junior. Mbrojtë shumë mirë Dallas. Sulm më i mirë nga Vërt Junior. Masiv. 70-57, 13 për para ju, edhe njerë. Jones. Driblimet. Insiston brenda, është fauluar Jones. Ta shojmë dhe njerë e faulin e Paljokajt, që pranon fajin. Shëmë këtë treshën të Zekiqi që nuk shkon brenda dhe Topi që del edhe të kontrolohet në aksion. Prej 24 sekunda apo jo, ka faul të Pepajt edhe të jenë 2 lira për Dajuan Graf. Në fak Bunjaku është fauluar, kërkojt falje. Qëllon të parën Bunjaku. Gabonët të dytën. Jones. Ray. Me tabel nuk do të shënoj, kontakt kishte. Arind ma Jones ribandi në sol. Pepaj tani. Blokohet. Dhe tjene 8 sekunda për vlaznimin, për të hedhur topin, ka vërëndësia dhe për të vazhduar aksionin. Dhe dërgohet Pepaj, Lekëndrejaj në parket për vlaznimin. Kënë opcione Jones e Gjenë Zekicin. Matë për një treshe, ja ka vjellur Vërt Junior. Tranzicioni, Graf. E nëzirë për Vërt Junior. Ajo të shrytëzaj kohën e aksionit, nuk provoj treshen. Vërt Junior. Driblimet në gjysëm distancë, i shkurëtër. Lekëndrejaj, kontrolën topi në sol. Jones tani. Lekëndrejaj, Ray, vetëm një treshë mund të bëj pun për vlaznimi në këtë rast. Ray vendos të depërtoj, është fauluar. Nuk kemi loj për tre pikë, do t'jem vetëm 2 të lira në 1 minutë e gjysmë për të zhvilluar dhe në fund. Golden Eagle Lilly me një këmbë është në gjysmë finale. Nesbit dhe t'luaj në vend të Graf. Jalen Ray, 14 pikë po asa kallë Dallas, por Dallas ka kontribuar edhe në
aspektin e mbrojtjes, por Rejt qëllon vetëm një rën. 71-58. Vërë Junior, Bunjaku. Provon këtë treshe, tre felira për Bunjaku në kagabuar, duke tentuar blokadën. Zekici në kontakt pastaj me Bunjaku një jep mundësin playmakerit që shënoj tre gjuajtje të lira dhe për të vërtetuar se kush është gjysmë finalisti i dytë pas Trepçës në Kupën e Kosovës këtë edicion. I saktë edhe në të dytën Bunjaku. I pasaktë në të dytën Dallas në mbrojtje. Mau i gatë është në parket për të luajtur këtë 70 sekundëshin e fundit. Zekici nuk heziton për tre. Këtë e topit e Dallas. Mau i gatë. Edha e provon treshen. I pasakt. Dhe Grimes që kontrolon reboundin. Thjesht epilogu i lojës për të konfirmuar. Ishte një ndeshje fantastike, pa dyshim, për kundër që ndështë a rezultati është i thellë. Vllaznimi ka luftuar fort në pjesën e dytë. Edhe kjo nuk ishte mjaftueshme. Edhe kemi edhe dy zëvendësime tjera. Gashi do të marrë disa sekonda në këtë çerek finale. Vërë Junior me 2 të lira. Kjo është Artin Gashi. Që me shumë gjasa dhe të zënë dësoj në zbitin apo Grimesin. Nuk qëllon të dytën. Mau i gatë me aksionin e fundit të vllaznimit në këtë loj. Ka vjellur Valon Bunjaku. 75. Ta 16 në bak, 58. As këtër nuk ka pik dhe kjo është rezultati final. Golden Eagle Lili është në gjysmë finale të Kupës e Kosovës, që më herët e konfirmoj edhe Trepça. Dy ndeshje tjera janë në plan program për të zhvilluar nesër, ajo mes PS dhe Bashkimit dhe Sigal Prishtinës e Proton Cable Prizrenit. Sa i përket komentimit e kësaj ndeshje, po e mbylli këtu, duke lavdëruar punën e jashtëzakonshme të Golden Eagle Yllit në të dyja vijat, sidomos në çerekun e parë dhe këtë të katërtin, prandaj edhe rezultati është 76-58, në njëpërsi të konsiderueshme prej 18 pikëve. Me ju së bashku të tjetë Gramos Pylla dhe intervistat e trajnerëve Krstić dhe Mijović.